një grup prokurorë shqiptar dhe holandez do të ojtojnë mbi vrasin e trefisht Bulevardin Zogu i Parë në Tiranë më 28 maj, si dhe ekzekutimin i Lirian Sulkut në Rotterdam më 6 prill të këtij viti. Për Ora News, burime zyrtare nga grupi jetimit saktësojnë se kjo është era e parë që dy vrase do të ojtojnë nga një grup i vetëm prokurorësh. Sipas tyre, ka të dhëna se vraset lidhen me njëra tjetrën. Një dosje voluminose me të dhëna mbi ekzekutimin e shqiptarit Lirian Sulku, mbrëmjen e 6 prillit në Rotterdam, por edhe shumë të dhëna të tjera që lidhen me të shkuarën e tij, janë vënë në dispozicion të prokurorëve shqiptar. 33 vjeçari u ekzekutua me një plumb pas koke në makinën e tij. Pista kryesore e timit është ajo një vrasje të porositur për prishje të pazareve të drogës. Një muaj më pas, më 28 maj në Tiranë, ekzekutohen 3 persona në bulevardin Zogu i Parë. Dyshimet janë të forta se dy ngjarjet janë të lidhura me njëra tjetrën, dhe se atentati pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës mund të jetë kryer për hakmarrje. Prokurorët e huaj dhe ata shqiptar mësohet se kanë shkëmbyer informacion rreth të kaluarës së viktimave, mentor Kufit dhe